Tana jem martu, e kam një vajzë. E jem martu? Po. Po shem martu, së kështu më duke shere? 13. Po fati. Po edhe dashuria. Së është me moshë, dhe me thonë. A më pëndërgonë sa do më bjerën? Shumë. Normal, a mo shumë në ekstrem. Me kunata, me krejtë, kam shumë të mirë. Mirë falinderit. Që falon? Mirë jo. Mirë falinderit. Ishtë që. Ta është pa në fund në ndalë një vajzë e re. Më tërgonë, me qaj mirësh? Shpe. Shpe? Po, nuk punaj kur që. Me thonë në visës për kam qef. Me qaj, a ki kërru të shka fakultet? Jo. Dhe më thonë, kom përnu 7 vjetë në lokal të gruja ogjës, ta na e martu, e kom një vajzë. A je martu? Po. Po shë martu, së kështu më duke shë ere? 18. Po. Ko që ere? Po. A më dyvan, pëse ka që ere, pëndose që ti të martu është? Po fati. Fati? Po edhe dashuria. Ska i moshë edhe? Po. Së është me moshë, dhe më thonë. A i vishë moshë që e martu këtë moshë? Jo, kërë. Jo, shumë mirë është. Që që njëftu me vorin tëndë? Qëtëm, si krejtë. Po. Dhe kërë dhejta rrume të rritëve sociale? Jo, kështëm, dhe më thonë e këm pa, edhe jak në anisa në rritëve sociale, edhe kështëm. Sa ka pas keni konë, para se më martu? 4 vjetë ka pas. 4 vjetë? Po, 16 vjetë. Ta shë këm 19. 19, pashala. Kështu e banon hala? Po, jem banon. Sa këmë një? Nja, një vajzë e kam? Po, falim diri. Që pra më kështë e ka vajzë? 5 mujë ka që tash. Po. Sa të ka ndryshu jetën ardhja vajzës? Shumë. Shumë. Shumë ma ka ndryshu jetën. A më ndosh që gjitha të kohën të janë dash vajzës? Po, po. Kriti i la për ta. Kriti më nuna veç me kona jë mirë. Dhe më s'me lanë vetë në kërë. A më dëvanë, a më bani kërasim, që ke qenë maharet, kur ke qenë patje nënë edhe tashë? Se ka ndryshu jetë ajo të? Po, ka ndryshu shumë normal, nuk është ashtu, shambull kur nuk je e martume ose nuk je i fmi, është kritë ndryshe. Tashë është jetë akitë ma ndryshe. Ma ka ndryshë jetën shumë. Ma ka ndryshë. Po, tashë me fmi, jo punë tje që shtë të naonë. Aki ndimën e bashkëshortit, gjatë të rritit? Po, po, shumë. Edhe vjera dhe krejtë më ndimoj, shumë. Më qenë që edhe vjera në pëndimoj ka? Vjera shumë ndimoj, edhe kunatat ashtë, që edhe vjera në kom shumë, ndimoj shumë gjithë sen. Më qenë që bojtë e kemi vjeri, se shumë i ca, a më pëndërgonë sa do më vjerën? Shumë, normal, a mo shumë në ekstrem, së shumë i mirë. Krejtë, po, me kunata, me krejtë kom shumë të mirë. Kunata jetoni? Jetoj me dy, kunatin edhe vjerën. Që është ka të pritë në familjen e burit? Shumë mirë, zime përshkru, te për mirë. Njën mënu të natë mi bo për mu, që nashta unë nësë mëj mi bo për ta, veç mënu una pak. Më kujdes për ta. Una, e bo, se në dështaj veç, kujdes është për ta? Po, ju, po, kam bo shumë për mu, se që zia mëj me au këthina jetë. Sa mirë që nuk pjaron? Jo. Po të qenë që po jeton me ta? Po, shumë, shumë. Zëmë largu korë për i tine. Ska me donë për ato rëmëse që s'ka në qefë sot me jetu me vjeri, me prit e burit? Po, gjithë kështë ka me ndimin e vetë. Shambull mund për qenë shumë, po gjithë kështë është aje veta. Gjithë kështë ka atë preceptimin e vetë, dhe me thamë. Vjera, a tjep shumë këshila, a ke marrë këshila shumë pisaj? Po shumë, kam su shumë, se normal në re, në ashtë edhe nuk më ditë, a më kam su shumë. Ka të regu qa mirë, qa shkeq, edhe do me thonë në du shumë. A i përshon që i marrë këshilat, kështu se shumë i ta ndoshtë edhe prit vjetëve nuk i marrë shumë këshilat? Jo, i marrë, a më shumë. Ajo nuk është që do me thonë, më sën keq, se diqka më vishë mi të regonë senet i mira, edhe kështu. Qëtë video po e përcjelin gjithë familja e bashkëshortit. Që e kështë thonë diqka? Kështë thonë që ju du shumë, edhe ju dha respekt shumë, edhe ju falinderit për gjithë shka që keni bërë për më. Shëndet shumë, shëndet shumë. Tonë, kalu mirë. Shumë falinderit.